tjetër në kabinet Beluli. Ministri i Brendshëm Ivica Dačić, ish ambasadori mos gaboj Gjuriç në Washington, bëhet ministri i Jashtëm i Serbisë. Nuk është hera e parë që Ivica Dačić përndryshe kryetar i partisë politike e dyta më e madhja në Serbi si trashëgues i Slobodan Milošević, partia me emrin SPS, sepse ata edhe në përbërjet e mahershme kanë pas koalicion. Rregullisht prej kur ka dalë në skenë presidenti aktual Aleksandar Vučić, Ivica Dačić është partneri i koalicionit, ose ka qenë kryeministër, ose ka qenë ministri i punëve të brendshme, ose ministër i punëve të jashtme, por rregullisht duke e mbajtur postin e zëvendës kryeministrit. Kështu që Ivica Dačić është partneri kryesor i Ivica Dačićit. Aq më parë kur tash i kemi zgjedhjet lokale me 2 qershor në Beograd ku u përsëritën, ku anuluan sepse opozita nuk i pranoi rezultatin e zgjedhjeve. Aleksandar Vučić me SNS-in e tij e llogarit SPS-in e Aleksa e këti Dačićit si trashëguesi ish diktatorit Milošević si partner sepse pa ndihmën e ati subjekti politik nuk munde në Beograd ta poshte opozitën. Kështu që Ivica Dačić zjell poste, zjell pozitën dhe ata është çështja tyre të cilën mirë vesh e të mbëjnë rokada. Herë ministri i punëve të jashtme, herë ministri i punëve të brendshme, herë kryeministri, kështu që shkojnë në paket, në tandem. Dačić dhe Vučić bashkë filluan karrierën politike dhe vazhdojnë të qeverisin Serbi si partner koalicion të pandashëm. Ndërkohë Beluli ndali impakt tek Lukina e Preshevës kur